mirën. Prandaj keni arsye timi 20 vjeç, 20 vjeç, 20 vjeç për çdo tim. Edhe kur rritë çmimi në aftësi 20 vjet të shkuara. Sepse dojnë një kundërshtar të tillë fiktiv që s'është më, e s'mund të përballen me argumentet që po i shtrojmë vazhdimisht. Po kjo është politika e re. Tash e kemi një transformim të madh në Kosovë. Është politikë që do të flet për zhvillim. Do flasim për zhvillim. Njerëzit tonë, gjeneratat e reja do të na kërkojnë diskutimin për zhvillim, për punë tyre, për mirëqenie tyre. Është një politikë që do të flet për integrim evropian, euroatlantik. E kemi domosdoshmë të flasim për këtë punë, sepse kërkesa do të jetë e tillë për njerëzit tonë. Dhe do të ketë një politikë diskutuese për progresin shoqëror në arsim e në shëndetësi. Sepse me to ballafaqohen qytetarët tonë. Nuk do të jetë hajnia më çështje temë e politikës. Sepse s'është standard më hajnia. Është një gjatë standard që është doshtë krijuar, po nëse shpresoj të kemi kaluar këtë fazë. Po jo, nuk jam i bindur që kemi kalu, ndonëse ka progres, por nuk jam i bindur që kemi kalu. Por besoj që ka ardhur një kohë pas tranzicionit, e përfundimit të tranzicionit, shoqërore, politike, ekonomik, besa, që hajnia më nuk është standard, pra mos hajnia nuk është standard. Mos jesh i korruptuar sot është minimalisht e domosdoshme skenën politike. Domosdoshme. Në gjithë. A është merit kjo e lëvizjes vetë? Do të hapin kurrë. Jo, është merit. Po fakti që sot nuk flitet për korrupsion. Jo, jo, është merit. Qeveria aktuale e ka shumë përkënari, më thonë që është një qeveri që s'ka pas skandale, e mbi të gjitha s'ka pas skandale korruptive. Por pse ka pas shumë qeveri si edhe lokale që s'kan pasur standarde korruptive nëpër vite? Është merit e pjekjes shoqërore. Është e mirë. Dhe për të lavduar se nuk ka skandale korruptive, por me zotë ne i kemi tre ministra me akt akuzat. Dhe kemi një shefet grupit parlamentar me akt akuzë për këshpërdorim dhe korupcion. Tani s'mund të flasim ne me këtë ndryshe për këtë qeveri, kur unë këtu kam folur për qeverit para prake që sot jenë opozit, me cilat zdu të identifikohem, kur kam pasur ministra me akt akuzë, e sot i kanë ende me akt akuzë, pra firat më të mëja. Pra në që se kemi vendosë të kemi qeverisit pasër, gjëja parë që du të bërë është mos kemi qeverisit me ministra me akt akuzë. S'mund të ketë ministr, a gjendë para ditën gjykatore, pas ditën bankën qeveris. Pra, unë besoj që argumenti i pasërtis njërzorit politikanit, jo vetë morale, po e konfjallim dhe kapitale, fizike, të mjetëve, më nuk është standard, du të ka përsejmë këtë. Kjo zdo të thë që s'ka hajni në Kosovë, ka, është problem, është i shpërndor dhe du të punuar në drejtim, por së është standard që du të flasim. Tani du të flasim për projekte zhvillumore. A ka një projekt zhvillumor kjo qeveri? A ka një projekt madhor, madhor që do të mbahet mend. Një vit i qeverisës është 1/4 apo shtetit. Viti i katërt është vit zgjedhor. Potencialisht i ka edhe 2 vite qeverisje. Dhe po ju garantoj që asnjë projekt madhor në këto 2 vite të ardhshme nuk do të bëhet, sepse është koha e shkurt. Financiarisht është e pamundur, në kohë është e pamundur të realizohet. Ma thoni, në 4 vite, çfarë do të mbahet mend për një projekt madhor, qoftë kapital, qoftë transformues kjo qeveri. Tani këtu është problemi. Një qeveri që s'ka ambicie, s'mund të jap zhvillim. Dhe kur s'ka ambicie dhe s'ka zhvillim, mirret me detaje të vogla, dhe më tepër mirret me korrigjime ose tendencë korrigjuese për të kaluar.